Jonuse Mrek ka nisur kurset e artizanatit turk në këtë qendër, e cila prej vitesh është prezant me tilla aktivitete në Shkodër. Pikërisht në kuadër të këtij aktiviteti, prezant në këtë takim ka qenë edhe zëvën sekretari i Bashkisë së Bursës në Turqi, i cili ka folur rreth rëndësisë së këtij aktiviteti, por nga ana tjetër, edhe për lidhjet e ngushta që ekzistojnë mes dy vendeve, Shqipërisë dhe Turqisë. Ancak 2000'li yıllardan sonra pas viteve 2000 këto marrëdhënie shumë miqësore u ripasqyruan dhe u fuqizuan edhe më tej. Dhe në themelin e këtyre marrëdhënieve miqësore që ekzistojnë prej vitesh, qëndron vlera dhe tradita e përbashkët që na lidh. Fal interesit dhe dashurisë së treguar prej të parëve tonë për këto treva, kemi arritur në një tradit të përbashkët, në një kultur të përbashkët dhe në një miqësi që na vazhdon të na lidh. Shkodra dhe Bursa në Turqi kanë marrëdhënie ndërkombëtare mes tyre, si dy qytete të cilat ndër vite kanë pasur një bashkëpunim vazhdueshëm në zhvillimin e kulturës shqiptare dhe turke.